Domethënë, këtë dhe mirështë në të regoni se në qëfar gjendje keni gjetur agjensionin për punësem. Domethënë, edhe gjatë realizimit të planit operativ për vitin 2022, është paraparë që të respektojnë tre shtyllat kryesore, përfaqësimi i drejtë dhe adekuat në bazë respektivisht të gjitha bashkive etnike, fetare, racore e kështu me radh. Pastaj përparësi të jepet personave të cilët kanë humbë vendet e tyre të punës si rezultat i pandemisë COVID-19, si dhe ndarja në bazë të zhvillimit të rajoneve planore. Agjencioni për punësim i Republikës së Maqedonisë Veriut, një ndër projektet kryesore të cilin e realizon gjatë këtyre viteve, është plani operativ i vetëpunësimit, në të cilin parashihet përfshirja e personave të papunë në tregun e punës përmes shumë masave aktive. Këtu hynë masa e vetëpunësimit, subvencionimi i rrogave për punëdhënësit, trajnime të ndryshme, qoftë në pjesën e IT-s apo në pjesët tjera. Mund të them që viti 2021 ishtë një ndër vitet më të sukseshme sa i përket realizimit të planit operativ, dhe është realizuar me një përqindje shumë të madhe, respektivisht 94.6%, respektivisht janë paguar apo janë harxuar 1.5 miliard denar për këto masa. Sipas të dhënave që i posedon agjencioni për punësim gjatë vitit të kaluar, numri personave të cilët kanë marrë pjesë në këto masa, personave të papunë të cilët kanë marrë pjesë në masat aktive të planit operativ, janë diku rreth 12.000 persona të papunë përmes masave të ndryshme, qoftë subvencionimit, qoftë projektit të vetëpunësimit, do me thënë, kanë marrë pjesë në masat aktive të agjencionit për punësim. Sa i përket institucionit, sa është të përfaqësimi i shqiptareve? Përfaqësimi i drejtë adekuat i shqiptarëve është në nivel të mjaftueshëm, megjithatë ne bëjmë përpjekje që kjo përqindje të rregullohet konform normave ligjore. Mund të them që për momentin përfaqësimi i bashkive tjera përveç atyre maqedonase është diku rreth 27% dhe përqindja e shqiptarëve është mbi 20% e përfshira në të gjitha nivelet e institucionit që drejtoj. Sa është interesimi i termineve për punë, dhe në cilën pjesë ka më shumë të punësuar apo interesim, dhe në cilën pjesë kemi deficit? Absolutisht, do me thënë të rritë gjithë një më të epër vendosin që flasë për të rritë të cilët janë të papunë në Republikën e Maqedonisë së Veriut. Ata të regojnë një interesim të jashtë zakonshëm vitin 2021, gjithsej janë përfshirë në projektin e vetëpunësimit që do të thotë themelimi subjekteve të reja juridike, respektivisht ndërmarjeve, gjithsej numri atyre të cilët kanë marrë pjesë në këtë mas është 1877 persona kanë arritur që të themelojnë kompanit e tyre. Në gëzon fakti që një pjesë shumë e madhe e tyre, respektivisht nga 1877 persona, 36.6% e tyre kanë qenë të rinj të moshës deri në 29 vjeçare, persona të cilët kanë marrë guximin dhe hapin që të themelojnë ndërmarjet apo subjektet e tyre. Gjithashtu është të përmendur është edhe fakti se të gjithë ato subjekte të cilët janë themeluar që nga viti 2018 e këndej, funksionojnë në mënyrë të shkëlqyer dhe numri i kompanive të cilat ekzistojnë është në përqindje të madhe, 98-99%. Kjo është një indikator i mjaftueshëm që të regon se të rritë gjithnjë më tepër kanë vizion të qartë për biznesin e tyre. Përmenda se në gëzon fakti që këto numrat janë të larta e personave të rritë të cilat marën guximin për të hapë biznesin e tyre, dhe jo vetëm se mbijetohen, por ato arrinë edhe të zhvillohen dhe kemi situata ku ka filluar biznesin e ti një apo dy persona dhe sot mas një apo dy viti kemi ai numër nga një person është rritur në 7, 8 apo 10 persona. Momentalisht, çka kërkohet më shumë në treg?
30 janë të interesuar më shumë për punësime në institucionet e shtetit, apo ka edhe të rinë të cilat janë të interesuar për zanate? Do të thënë, konform kompetencave të cilat i ka agjencioni për punësim, në webfaqen e agjencionit për punësim janë të hapura për çdo ditë nga 8.000 deri në 10.000 vende pune, nga punëdhënësit, të gjithë ata personat e papunë të cilët janë të interesuar mund të aplikojnë për gjithë këto, në gjithë këto shpallje që janë të përfshira në agjencionin për punësim. Si kuadër më deficitar, më lejoni të përmend, janë pjesën e inxhinierëve, pjesën e IT-s, por gjithashtu nuk mungon edhe personat apo të rrit të cilët kërkojnë punë edhe në pjesën e kamarier, hotelieris, e kështu me radhë. Cilin komun ka interes më të lartë për punësim dhe në cilin komun është interesi ndoshta më i ulët? Dhe gjithsej, keni të një shi për sa shkalla e papunësis në Republikën e Maqedonisë, së veriut? Konform të dhënave që posedon agjencioni për punësim, duke filluar respektivisht deri më 31 janar të vitit 2022, në agjencionin për punësim janë diku të paraqitur diku rreth 127.000 persona aktiv të cilët kërkojnë punë, dhe numri atyreve të cilët janë paraqiten në enti për punësim si persona pasiv, respektivisht kërkojnë, respektivisht paraqiten në çdo 6 muaj, është rreth diku 50.000 persona. Pyetja tjetër është sa i përket masave aktive për të rinë të cilët mundsojnë hapjen e bizneseve. Pak më shumë na sqaroni se çka është kjo masë dhe çka duhet plotësojnë të rinë për të që të jenë pjesë e këtyre subvencionimeve. Absolutisht, do të thonë një vetëm kriter për gjithë vlen për gjithë masat që janë aktive konform planit operativ që miraton qeveria e Maqedonisë së Veriut dhe zbaton agjencioni për punësim. I vetëmi kriteri është që personat të jenë si kërkues aktiv të punës. Respektivisht, ata duhen çdo muaj të paraqiten në entin për punësim. Si pjesë më atraktive edhe për të rinë, por edhe për gjithë moshat, mbetet masa e vetë punësimit, ku parashihet themelimi i subjekteve apo ndërmarrjeve. Përmenda edhe në fillim, vetëm te kjo masë janë përfshirë diku 1877 persona dhe janë hapur po aq subjekte të reja, pastaj subvencionimi i rrogave për punëdhënësit, si dhe pjesa e trajnimeve të ndryshme, sidomos në pjesën e IT-s. Mund të them që gjithë këto masa që i përmenda janë gjatë vitit 2021 janë realizuar 100% dhe numri atyre personave të cilët janë përfshirë në këto masa që i zbaton agjencioni për punësim është diku 12.000 persona të cilët kanë qenë të papunë, kanë kaluar në trajnime apo kanë themeluar bizneset e tyre apo punëdhënësit kanë shfrytzuar të drejtën e subvencionimit për ato persona. Dhe me thënë, numri atyre të cilët kanë kaluar në përmasat aktive të agjencionit për punësim, nga personat e papunë është diku rreth 12.000 persona. Cilat janë hapat e më të tjeshme të agjencionit për punësim, projektet e ardhshme të cilat i parashikni? Po, vetëm të përmendje edhe këtë pjesë që konform planit të ri operativ, për çdo person i cili vendos të themelon subjektin një kompani apo një subjekt privat, agjencioni për punësim i jep ndihmë të pakthyeshme prej rreth 5.000 eurove, pastaj nëse dy persona, nëse bashkohen dy dhe bëhen dy themelues të një subjektit, ajo shumë rritet në 10.000 euro. Pas 8 muajve, ata personat të cilët themelojnë subjektin kanë drejt të aplikojnë edhe për subvencionimin e rrogave, respektivisht nëse vojnë punësimin e personave tjerë të kenë të drejt të shfrytëzojnë subvencionimin i cili është diku rreth 4.000 euro për një person. Gjithashtu edhe për vitin 2022 është para pa plani operativ, është në përpilim në fazën finale dhe është në qeverinë e Republikës së Maqedonisë dhe pritet në çdo moment të miratohet. Sasi për vitin 2022 janë para pa 1.9 miliard denar,
Kjo dëshmon që qeveria e ka në fokus ndihmën për personat të cilët janë të papunë dhe dëshirojnë të kyqen në tregun e punës, qoftë përmes vetëpunësimit apo përmes formave të ndryshme që i kemi ne konform planit operativ. Absolut, dhe më thonë, konform planit operativ në trajnimet e ndryshme janë të përfshirë të gjitha kategoritë. I vetëmi kriterë që duhet të plotësohet është që ata personat të jenë të paraqitur në entin për punësim si të papunë. Përmenda vetëm një prej tyre është trajnimi në pjesën e aftësive të IT-s, ku edhe numri apo tregu kërkon gjithnjë më tepër persona të me aftësi të tilla, përmes trajnimeve të ndryshme me kompanitë më të njohura që janë në Maqedoni, por edhe të licencuara nga brendet botërore siç janë Microsoft dhe kompani të tjera. Ato pajisen me ato certifikat dhe certifikatat e tyre janë të pranuara jo vetëm në Maqedoninë e Veriut, por edhe në gjithë botën. Përmenda që numri i këtyre të rive të cilët kanë qenë pjesë e trajnimeve në pjesën e IT-s është ka qenë vitin e kaluar ka qenë 400 persona dhe ai numër është realizuar 100%. Domethënë 400 persona të papunë janë trajnuar përmes masave aktive që i kemi para pane dhe ato sot mund të them që në mënyrë të suksesshme janë kyçur në tregun e punës dhe kompanitë gjithnjë më tepër kompanitë dhe ekonomia e tregut kërkon persona të cilat njohin pjesën e IT-s, të cilat janë me certifikata të pranuara edhe ndërkombëtarisht. Edhe pyetja fundit është sa i përket ikesave të rinjve, të cilat në mënyrë masovike po ikin nga vendi. Në këtë drejtim a dizioni për punësim, si çfarë mundësi do të krijojë për të rinjt, të cilët për të qëndruar në vendin e tyre? Vetë plani operativ është një mekanizëm shumë i mirë që të binden të gjithë ato të rritë, por edhe gjithë personat tjerë të cilët janë të papunë, që ju krijon mundësi që të krijojnë një biznes në vendin e tyre. Sa i përket lëvizjes apo migracionit, nuk është rast vetëm në Maqedoni apo në vendin tonë, pa e është një trend botëror të dhëna tona, statistikat tona, që shumë të ri edhe nga vetë vendet e bashkimit evropian për një punë më të mirë, apo për një pak më të mirë lëvizin nga Franca në Gjermani, apo nga Sjeltas, ose nga Portugalia në Spanjë, kështu me radhë. Që migracioni i brendshëm është një fenomen, sepse çdo i ri, apo çdo person, mendon për një perspektiv më të mirë, dhe ajo është trend i cili vazhdon në gjithë vendet edhe më të zhvilluara, shumë më të zhvilluara se sa Maqedonia. Në drejtim, me këto masat të cilat i parashoj me planin operativ, ju mundësohet të rive që të themelojnë subjektet të tyre, ju mundësohet lekcime të shumëta ku agjencioni për punësim merë përsi për të të mbulon gjitha hargjimet për trajnimet e tyre që sa më letë ata persona apo të rinë të kyqen në tregun e punës. Do me thonë, gjithashtu në konform bugjetit agjencionit për punësim janë para pari ku rreth 305 milion denar mjete për personat me aftësi të kufizuara apo kompanin të cilët do të bëjnë punësimin e tyre.